Më lutesh këtë natë, babi dua një baladë. Një baladë e një legjendë me shqiptar të fort siguri, që njeriu lën pa mend, tek lexojnë një zemër burri. Nga ato që gjyshi im t'i rëfente nuk flie, zemra nise i për shtektim, plot me dufe krenarie. Unë po bije në mendime. Ne balada kemi plot, po nuk zgjidhet gjua ime. Nis të flas, e nuk flas dot. Duhet mali një përrua, një shtëpi në anë të fshatit, këngë krojit, jo kjo zhurmë në për tubat e palatit. Një baladë kërkon o gjakun, zjarin që këndon me vete. Aty ku sa kalon pragun, duhet vën një sepete. Krejt koltuqe duhen hequr, duhen shtruar ca qilima, duhet shiu të këndoj mbi qati, mbi lamarina. Aty ku është abazhuri, duhet varur me kujdes një lambadh me vajguri që venitet në mëngjes. Dhe në qiell bubullimat por si topa të gjimojnë, në dritare vetëtimat ca të vinë e ca të shkojnë. Hera jashtë të qaj me kuj, jo kjo erë kondicioneri. Ne prej dufit të pimuj, por jo uj frigoriferi. Gjithë kjo botë e dashur birë, tani gjendet në muze. Ne me hira me pahirë, po jetojmë një kohë të re. Veç, balada do të tregojmë, do t'i ruajmë si sytë e ballit. Ti të paktën, fike dritën, gati, që t'ja hipësh kalit. Një baladë është një kalë që të çon në qindra vise, pa bilete, pa avion dhe pa hartët e turistve. Bëu gati, sepse rruga është e gjatë, është pa fund, plot me ankthe, plot me gunga, ajo nis në një katund. Lartë në pilur, shok me malin, tatëloshi marton djalin, Kostandinin vetullzi rritur pa nën që kërthi. Tatëlosho plak bujar, të rimarëm pas keftuar, pa mendohu pak njëherë, duen 7 fuqi me verë. 7 fuqi e 100 desh, ja tek piqen, mu në shesh. Edhe malet po të vinë, kanë të hanë e kanë të pinë. Plaku prej gëzimit qanë, i prin valles vetë mban, valja që ka 300 bura, derdhet si ujrat në gura. Shtatobore nuk e nxënë kur vin vashat ballëhën, vashat që derdhe në valle, lindur për të ndezur zjarre. Befas toka dridhet, ndrin, diellin të perënduar ngrin, ç'është ky trok i bubulluar? Krushqit me nusen kaluar, për mbi kalë si zane pyllit, flokët ngjyrë në dritë të yllit, meken pleq e meken plaka, meken lulet në përcfaka. Kur hyn kali në avli, derdhet orizi si shi, bie nga qielli si dëbor, mos e hedh zoti me dorë. Kostandin, o dreri malit, ngria këmbën e par kalit, mbi patkojnë hën në prerë, thyeje qelqen plot me verë. Qelqja thyet, vere kuqe mbush oborin me burbuqe, njerëzia gjithsa ish, derdhet e tëra në kish. Prifti bardhe si qiriri, merë dy kupa prej floriri, plot me miel, anë ma anë, brenda dy unaza janë. Ua vendos qiftit në gisht, i këndon, bekon me krisht, bure grua mishe thua, zoti më dëgjof të mua. Dhe i vë të puthen shpuzë, sy më sy e buz më buz, turma brohore tri herë, qahet pak sova mbi derë. Valet për sëri ja,
nisen, opingat me gjufka grisen, gjersa natën e mergjumi, pak nga pak, po shteret lumi. Se është koha kur një dhëndër dhe i zgjuar dhe në ëndër, shkon në shtratë, e bëhet burë, shkon të korë një arë me grurë. Si ta them o birë më ndryshe. Në fole si dalëndyshe, nusja me dhëndrin do flerë, vajzëria do t'i bjerë. Ishte vash, do të bëhet grua, qerëkez do të bëhet krua, lam të mirë më i qupëri, se jam zonjë e mbaj shtëpi. Kështu ranë ata në shtratë. U fshe hëna nën lofatë të mos kishte nusja ndroje, gjizbuluar për mbi shtroje. Sa po hapte sy tagimi në të kaltëryer të detit, plasi bota nga gjëmimi, ramë ngulqe, priri mbretit. Dhe u gjithu drithrua. Ata tinguj ndilnin luft, nuset brofën, bënin kryqe ngjethur në çarçaf të but. Çdo shtëpie i ngrin zemra. Natën, brethas brethe liga. Cilës port i kërkon trimin zoti mbreti arbrit gjika? Port e parë që gjëmoj ka qenë port e Kostandinit. Si që thith lisi lartë rufet, ashtu është fati i jetimit. Tre kalorës kret në hekur dorëzojnë të mbretit kartë. Kostandin, o biri arbrit, ti do të shkosh ndë ushterat. Pranulirit në borë, ngrinë si kur janë mermer. Letra është e bardhë dhe nxihet, dita mbushet prap me terë. Zemër që duron e s'plas as te nusja, as te plaku. Qysh e mban të zezën gjëmë, gjëmën që po shuhet pragu. Kostandini zemrën bleth. Si që shkund borën një breth, ashtu dhembjen shkund e tret. Gjaku i arbri zë i flet. Je ushtar dhe ke një mbret. Prandaj bije në gjunjë pas pragut, i pudhdorën tri herë plakut. Pastaj nusen e pushton në përkraharore shkon, si kur zemrave që rendin me magji, u andron vendin. Dhe nën qiell kërkon një bes. 9 vjet ajo ta pres. 9 vjet e 9 dit. Pastaj shtrati të bëf të drit. Në sukthefsha prej kaqkohësh, vash, ti të më martohesh. Vash, shko në fatin tënd, jeta jote qoftë ergjënd, qoftë zjarë si këta lot, dijej që bëjnë dritë në bot. Dhe mbi kal hidhet vrik, se kthen kokën se ka frik, mos i qajet zemra krak, te kisheh të dy mbi prag, te kisheh sigur me brym, pa fytyr dhe pa frym. Qan ata që shkojnë kaluar, qan ata? 40 kuaj të arbuar, traka, traka, tra. Fustanella 300 palë, 303. Shkojnë në tokës si të gjallë, ikin si rufe. Kostandini prini pari. 40 i vin pas. Ishe fusha, deti, mali, mbushen me maraz. Kalojnë dherat për matanë. Ku po vini ju? Në atë të zezën Spanjë. Spanja është diku. Si që do zakoni vjetër në do jetë, meren arbëre jo tjetër, rojet për një mbret. Gjitho boret e Evropës hanin atë lavdije. Kusht të ketë në gardë më shumë djemë prej arbërie? Bes e tyre bes me kroje. Prova 1000 vjet. Sa shqiptar në gardë keroje, aq herë i edhe mbret. Dua 40 djem me flet, shkruhet në spanjisht. Ti peshoj me arë o mbret, i pres solemnisht. Ndaj dhe mbreti arbrit gjika nisi bujarisht, 40 djem yje me qika, trima, lahtarisht. Qanë ata që shkojnë kaluar, qanë ata? Spanja pretem reguluar, traka, traka, tra.
që prej kullës thiri roja në spanisht, fushës shot e gvjen një komet me bisht. Njër të eki bardhë syri se mbërndot, kajtë bardhë janë vetëm ëngjëjt, oj madhi zot. Hapni vesën, thiri mbreti, hapni portat. Pa ushtuan borit, krisën, gjëmuan topat. 4.000 ushtar hape në dyreshta, ngrinë për nder armë, ngjishen në përheshta. Dhe 100 daule bien për një herë, 200 fuqivere hapen me poter. 300 vasha spanje vetulla kaleshe, me ylber fustanesh ndezin zjarë në sheshe. 400 kitara tër një pyll prej telësh derdhin që nga barku, tinguj lulesh qerash. Dhe kur hyn në port të djem të ta në birë, pritë marë pak frymë, se dhe unë kam ngrirë. Pritë gjejtë sa fjalë, fjalët më kanë ikur, mi ka trembur Spanja duke brohoritur. Si ta them me fjalë, kur përpara mbreti derdhen trimatan si dalgët e detit, ranë në gjujnë të tërë të dorzojnë flamurin, jetën edhe fjalën, fjalën që lidh burin, mbreti, mbretëresha dhe princesha vetë, ngrien që nga fronet, turma tremb dhe ret. Dhe atëherë kur spritej në një det me heshtje, në shesh zbresin shqipot, 40 stuhi vjeshte. Zbresin për një valle, valle me gjëmime, si ta them me fjalë. Ah, moj kënga ime! Krahët sup pas supi lidhin si zinxhira, ku do shkojnë valë, në çfarë llaktarira. 40 këmb u ngritën lartë, ndenjën pezull për mbi dhe, mbi opingë gjufke kuqe lidhur fjongo një rufe. 40 këmb një heros dheun e goditën 2-3 herë, pa në tokën, vallim bante, mos kish poshtë në një humnerë. Dhe pastaj me kokën ngritur klithën për qiell me tmerë, qielli vetëm mblidh themendjen të mos ngjirte as ylber. Turma zbardhet, nuk merr frymë. Çfarë përgjojnë tek vinë vërdall? Teksa e isos qan, të fut në ve të gjallë. Kush s'ka parë një det tek çmendet ja e sheh tek fustanellat, si kur kanë në brez të lidhur dalgët që godisin shpellat. Brenda syve vinë orteqet, vinë rufe me soklima, tek vërtite naq shpejt shqipot, ajri mbetet plot me vrima. Dhe kur pritet të dal flaka që nga bari thari dheut, befa spylli valles ngrin, si që ngrin lisat me shëndreut. Që të gjithë po gjunjzohen, veç një burë bëm për para, se mbaj në këmbët, gati shembet, si një vel plot me të qara. Bie praptas, lisi prer, bie kërkon tok, trupiti u bë ylber, ur për mbi këmbe kok. Ure bardhë me kocka buri, turma drivet, vdigj valtari? Eshto turma, prite shi, s'ka filluar të ndizet zjari, por i ur sa ashtë flijuar, të kaloi mbi të një jetë. Kosta që sa është afruar, po ngre këmbën leht e leht. Këmba vijet mbi kërthiz, tridhet dhe kërkon që ndres. Unë do hipi, mbam mojur. Hipotrim, jam baj, jam vdes. Je një bure, lyp një vale, je një shpirt e kërkon drit. S'jam prej mishi, jam prej guri, mbaj tër botën perëndit. Si që tha, u bë. Dhe sipër, mbi një trup njeriu me rrëmba, krisi valle e ocean takes, një stuhi e dal nga zemra. Hapur krahët në parerë, ëngjëll që pi dritë mbi krua, rotullohet mbi një këmbë, kërcin lartë, e pi e mbi thua. I mbyll sytë e shkel mbi ëndër, shkel në pilur, se kuptoni, si në dasmë të ti dhëndër, është për hënur, mos e zgjoni. Ti abitesh, që shkjo valë mbi një trup njeriu si urë, s'mjafton skena toka veu për të mbajtur thjesht një burë,
Qysh u bë ka barki burit një livadhi tërë për vale? Ja që bëhet, o birë, bëhet. Po të kesh në shpirt sa hale, po të dish që valli e takes është të klith me qamëris, e një toke që prej lotësh nuk zë vend e të bitis. Ndaj dhe qami os janë take valen kur kreu nga gjaku. Zbesoj tokën, besoj shokun. Shokun bëri skenë të barku. Shoku bëhet ures luan, bëhet qamëria vetë, të patak se tër një spanjë me kështjela dhe me mbret. Se që bëmë pas, kur ura unë ngrit lartë u bëbur, kur orteqet ndalën valen, unë me gojë s'ta them do t'kur. Vetëm di që brorimat edhe sot vazhdojnë atje. Di që vajzë mbretit qau dhe ngriu në sy një re. Se që ngjau princeshës birë brënda zemrës vashërore, nuk e di. Po them që zemrat nuk punojnë si ora dore. Di që kostën vetë prej krau e rëmbeu e shkojt e mbreti. Zoti im, ky trimi tha, do tjetë roja im dhe mbeti. Ah, maj zemër, si nuk plasi, 9 vite që shkaluan. 9 thika mund zemër mund të shembin një luan. Malo mal për vendin tënd, qysh të pret si sharr në gji, qysh të tret del nga dal si që tret flaka një qiri. 9 vite gjumi kostës gdhiu e ngrysu me një emër, 9000 krepa mali që kafshojnë të gjorën zemër. 9 vite krahërori, si su ngop një herë me frym, sytë e mjegulluar nga lotët si dritaret plot me brym. Sot u mbushën 9 vjet, vetëm 9 ditë kanë mbetur. Flej gjithë bota, gjerë të pyet, vetëm Kosta nuk ka fjetur. Veç ai dhe princesha që po pret një shenjë në heshtje, sytë e saj për Kostën digjen, si një perëndim vjeshte. Pret më kot, se mendje ti është largë në arbëri, me sy hapur, ja dhe sot, shek një ëndër laktari. Si kur portën e shtëpis, ja shparthen një burizi, ja zënusen zvarë për flokësh, ja futgojën mu në gji, dhe me jargë të verda, sisët ja langos, ja kafshon, e nëzirë jashtë e hedhë mbi kalë në prënatën që rënkon, edhe tatën plak që rendë u lërin për mes avlis, si një reck ja shkel me kalë, mu mbi pragun e shtëpis. Në prënat piska me nusës në gjitet lartë gjirë në hënë, Kostandinim zoti tretur, pse se mban fjallën e dhënë. Atë natë o birë legenda, thot që ndodhi një çudi. Friu një ere, shkulli pemët, shkulli plakët mbi çati. Shoi që rinjë të në përkisha, qelqet i bëri thërime. Ulëriu si 100 bisha, britën burrat në naime. U zgjua mbreti, mbretëresha, rokën rojet shqyte shpata, dhe agimi para kohë zbardhi shpejt, se u qa nata. Si shte parë stuhi e tilë shkurt e shkurt si vetëtim. Gjithë të meri kish zgjatur, ajsa zgjat, një pshërë tim. Mbreti plak si u mendua, me bori e mbleth ushtrin. Hesht princesha aty pran, dhe për freri mban dorin. Pa më thoni, ushtar, kush nga ju, ju pyë si burr, ka rënkuar e pshërë tirë sa nuk është dëgjuar kur? Kush e ka një plak të tilë që dhe gurin mund të qaj? Brengën e madhe sa deti tok me mbretin, leta ndaj. 1, 2, 3. Dhe heshtja griset. Kostandini me droj i foli. Mbreti im, pshërtima, që nga zemra ime doli. Mbreti im të qof shafal, jam në këmbe si jam i gjallë. Vetëm 9 ditë kanë mbetur. Nusja ime, një natë fjetur, ka të drejtë që martesën ta lëshoj, të ndroj besën. I tregoi gjerë e gjatë, si u ndan atë natë.
i sqaroi që fjalë dhënë është mbi vdekjen diellë hënë, është si për çdo kurore në gjithë viset arbërore. Dhe lutë me përgjërim, jep më leje me betim mbi tokë dete, pra të diellë që lodhur vete se i vdekur se i gjallë, kthem prap me nder në ballë. 4.000 ushtarë në resht, vargë si ardhit në vresht, i ka prerë zemra në besë, u ka rënë në sy një vesë, i kthejnë sytë të gjithë nga mbreti, ure zemra si kryll deti. Si janë ushtarë, janë bërë fëmijë, luten që një po të vijë. Si ata, princesha dridhet, një lëmsh loti në gryk mblidhet, janë të vjetër ata lotë, mbledhur fshehtas, mot e mot. Si ata, nuk ka në botë. Mbreti splet, po kokën tund, sikur një dyshim po shkund. S'është mundur, s'ka të ngjarë. Zbeson mbreti në shqiptar? Çtrillët prej mbreti bluan e splet, gjithë dyshime është një mbret. Dhe kur foli, të rushtrin e përshkoi një drithërim. U bëjnë veshët a shqiptoi, përse duhet të besoj? Ç'është fjalë dhënë? Fjalë, e merera more djalë. Kostas foli, u bëborë, ndjehu një thikë në kraharor, ndjehu që gjaku ju bëshkum, zotë pse roj, më mbyt në lumë. Zdua fjalë, dua prova, vjoj mbreti mangëth nga goja. Qfar më lë si peng të gjallë, vetëm jeta është e rallë. Heshtje të tila pa pole gjenden veç në arkivole. 9.000 vet pak nga pak u hyn dyshimi në bark. Një loj mbreti, kur dyshimi? Shqipot, pa një shtek shpëtimi. Kostandini s'ka dyjet, një talër si peng për mbret. E lë pezull të rushtrin, nis të kthej një gjys më shpin. Po nga mbrapa mbreti plak, ndirnë ca hapa trak, atrak. Kthehet, dhe shikon një grup 20 arbër sup më sup, ngulur para ti dhe thonë, ja ku është koka jonë, mret, një pengu kër koka? Ja ku janë 20 koka, posu këthyja i mes nesh, prej me supat në shesh. Mbreti stepet një dekik. Le të bëhet, tha, dhe pik, lidhni pengjet me zinxhira. Kostandin, të prifte mira, ora e provës ka filluar, 9 ditë për të shkuar, edhe 9 ditë për të kthyer. Dielli në të rrëkullyer, nësë u kthefsh të 9-ën ditë, pa i mbyllur dielli syt, shokët do t'i gjesh në dhe. Piquni, se valli sheh, kalin më të mirë i bini. Ngriti kokën Kostandini, me princeshën shkrepi syt, kalisaj nuk kishte dytë. Veta joja soli kalin, dhe ka bërë një kryq mbi djalin, dhe pastaj o birë balada është e mbushur plot lëngata. Qështë a i që shkon kaluar zhduket si rufe, dhe le mbrapa në të shkuar pluhur gjërë në re, qështë a i hipur mbi kal, gjinda po njeri, zoti im të qofsha fal, vetëm ti e di. Kalon malet, fushat, brigjet, si një bubullim, nga patkojnë të bari digjet, guri mbetet vrim. Ndalen i atë të marrë në një gura lum të pikali, dhe njeri u të marrë një sygjum. Të bekof të përëndia të jo kalimtar. Asë larë kjo arbëria, detet e kanë ndarë. Arbëria është një mjegull, mu në mes të tokës, skuq në hartë aty ku kapen brinjët e Evropës. Në barkun e këti kali ta mendosh ke frik, 20 male dhe lumenj do kalojnë dhe pik. Nuk ka uj, let më pijet, do pi rete malit. Nuk ka gjum, let më flijet, do flesi për kalit. Jeta ime kryqëzuar, besa është një kryq. Ja që fati imi shkruar, s'ka nevoj për gjyq. Kërkëllin në zingjirat, në gjirin e natës. Era jashtë të qanë me zë prej të mare, 20 shqipot peng, prapja marin këngës. Kënga flet për luftra, për ushtare vare. Flet për një kalorës që po ngjitet lartë, vendit të romanëve.
sipër në veri, dhe pastaj si zog zbret në vise slave, ta arri të shenjtën më mënarbëri. Tregon për një grua që qanë buzdetit, 9 vjet me radhë, qanë e vetëm pret, dhe nga to lot deti që nga bërë 2 herë më i kripur. A, i gjori det. Kënga thot që besa mbaron për 3 dit, dhe pastaj ca krusht na i qojnë në kish, edhe shton që zemra nusës po i qajet, ishtë futur brenda e kafshon një bish. Dita le të zgjatet, dielli të qëndroj, të flerë mbi një list ndo një gjysëmore, krushtit po të vinë në akull të ngrinë, të shkrinë në pranverë nga një ëndërbore. Kalit Kostandinit, flatra le të mbinë, 2 flatra shqiponje, njëra në çdo anë, të arri në pilur të shpëtoj kurorën, për fjallën e dhënë të kthehet në Spanjë. Kërkëllin në zinxhirat, iso mbaj në netëve, kënga e trëmbë vdekjen, vdekja është një fjalë, veç ata e din, që është besa arbrit, si ngrenjë të vdekur e kthen në të gjallë. O i vdekur, qohu, vdekja së të takon, ngriju të mbash fjalën, besën ku e ke, dhe u nuk të kalbë dhe ky është një tmerë, nuk je as i gjallë, as i vdekur je. Toke dashuria, u qpaqe, të mbulof të zoti me paqe. Ndryshoj bari, ndryshoj era, dërth parfum në rrugë dhe fera, ndryshoj uj në burime se këndon me ligjërime bujarime tokës sime. Gjue fisit pelas gjik, së shtefolur është muzik, ndaj në djep të historive u dha emrat përëndive. Gjithë këto stolim bidhe ti ishe dhe nuk ishe. Kosta syri ytin zirë, si një ujk në rësirë, që she veç delet e bardha, ti she kisha dhe lëmbadha. Në to kisha një kosisht nusja jote sujt trisht, vëkuror me burin tjetër, bëm u varo dhe i vjetër, bë u varë me baltë të rëndë, se po zbardhe ditë nëntë. Natë e fundit, ti ta ra, ti po ngjit një llogara, bjeri kalit që rënkon, gjak prej këmbësh i pikon, bjeri sa të dalë në maj të shikosh detin paskaj, aty zëmrë le të qaj buri me lot, s'qaga buri e thonë kotë, veç një pilur ka në bot. Ja arite, ja himara, ja kështjela armëlara, ku ka zbritur udhës shehu. 10 vite bjere ngrehu, se humbi rrugën Homeri, kur i plasën syt nga vreri. Tani, dhe një mal ka mbetur, qandej dëgjo. E tretur ardh ka një këmban e mekur, një si këngë e zhurmërim që të shpon brinjë më brinjë. Mas, o Zotë, s'është e vërtet, më fanep se djalli vetë, mira dit në hel me ethe, mos mi hidh në erë si gjethe, për ca minuta të shkreta nuk e vlenë të kalbe tjeta. Në obor të kishës shtruar të rëndelin, në këmbët ku të shkelin nuse moj Kristin, shkel mbi zëmrën tënde ti moj kalogre, prite si qpret guri fati me ty s'qe, shëmbu ti moj kishë, të më zvëkuror, zëmrën e ka makull, trurin e kam bor, rreth e rrotull këngët i digjon si kuj, pamjet i shet turbull si kur janë në nuj, Kostandin të bëhet një lis, tej në kodër, si janë veç vegime, moj Kristino motur. Kokën mos e kthe, nuk ka as një trok, kërcasin qirind, qaj në kokë më kokë, bëje zëmrën ngur, te gurë do vemi, askush nuk i di fundet që do kemi. 2000 hapa më kanë betur. Zoti im i madh, o Zot, mos më kthe në qas të fundit në një lëmsh me hel me lot. Kalit po e meren këmbët, nga mushkërit i plasi gjak, kafshon frerin e thyen dhëmbët, jepi fry me shpirt, edhe pak, lutet dhe e puth në jele, kalin që lufton me jet. Kur mbi shkëmbë, të një humner, shë një plak, si tata njetë, me bastun kërkon humnerën, plaku i verbër si një gjumë, 30 zemre e kalorësit, si një peshk në rjetë, në lumë. Qëbën aty, o plak i gjorë, dhe një hape shkon dhe vari. Thua ma mua, kush është brenga, leta di u dhëtari. Them të mbyll një jetë të mirë, s'kam më lotë se më thanë,
pata vetëm një dritë syri. Iku në të zezën Spanjë. Iku dhe s'u kthye kur. Nusja e ti vësot kuror. Po zbres poshtë o birë. Të paqa. Lëm të mirë. Dhe ngrej një dorë. Kostandini ndjen një thikë brënda barkut poshtë të gjirit. Po s'ka kohë të presë të qaj. Bëhet shkëmp shpirti birit. Ktheu o tatë në vatrën tënde. Kostandini me ke gjallë. Rrugës e pash duke ardhur, hipur mbi kalin e bardhë. Plaku ngrin, kërkon me zgavra nga i vjen ky zë prej biri. Nuk shej gjë, dhe ndjen një trok, trok, me tingëllim floriri. Kori kishës me shtatë vajza, flokë verdha vogluse, pran altarit kanë zën këngën zotit të bekof të nuse. Dhe hynë prifti me kryqari njërzia brohoret. Njërzia brohoret ku pe mjellit tek altari me unaza të pret, prej floriri dhe të vret. Prifti dorën ja merë nuses, dora është ngrirë. Pran gishtit një unazë, hënës e arirë, hënës e pagdhirë. Dhe një qast e shpresa vdes, vetëm tek dy lotë. Mbyll Kristina sytezes, mbyll or mbyll një bot, e mbyll jetë e mot. A e do t'i burin tënt në të keqe nga zlyer, fjale priftit pambaruar dera ka shpërthyr, krau, krau, thyer. Shanglime erës fiku 400 qirinj, njëthen njerëzit të t'meruar pleqe dhe t'rinj. Qështë a i që prish një das, më gjinda po një gjak, qfar do qoftë t'i pritet jeta, vdekjen e ka hak, varin e kapak. Dhëndër i ri nga brezi thikën e shkull me tërbim, po në kish sa driven muret një zë si gjëmim, o ju krushq, o ju bujar. Lërmën i të them një fjalë. Ndaleni këtë kuror, jam në bes edhe një orë. Nuk më njihni, s'keni faj. Zvi për keqe, s'jam i huaj. Po me vashën që martoni kam një fjalë, e ma dëgjoni. Ti o vashë, që po martohesh, në që shkruar të trashgohesh, po të pyes për mbi altar, a e një e borin e par, një nga një zbardhen fytyrat, plasariten si pasqyrat, kur i shkun në mur tërmeti, zbardhen si zalisht e deti, nga ta një hotrimi tretur, unë një nat me të kam fjetur, veç nishan i zi një gjoks në përmëndje më kam mbetur, bori që nxjerr flak prej sysh, shqyen këmishën në ndanë më dysh, dhe atëherë të gjithë e panë për mbi gji, të ziu nishan. Tej për tej një ah kaloi, si një tuf thëllëzash shkoi, dhe në dyshemen me lis, një unaz u rokullis. Pli o birë, po zbardhet nata, syti keme lot fëmije, 30 vjetë më parë si ty unë kam qarë në batanie. Qaja brënda në baladë, qaja brënda mu në kishë. Nuk duroja kur Kristina kostën puthte në në këmishë. Derthe lotë mbi nishanin, dridhej si një gjufë këbiri. Kështu janë o birë baladat. Ndezin zjarin që nga hiri. Sa hapë sytë e sambil sytë, janë. Fshi lotët, shiko mirë. Ka filluar një makthi dytë. Kosta në baladë për pirë. Ti më thua, ja shesh pinën mbi një kalë të ri është hedhur. Ne si turmë ndjekim Kristinën, në obor të kishës mbledhur. Dil nga ëndra, hyr në ëndër, ja aty e s'di se ç'njet. Me magji të tillë baladat, ç'mendin njerëzit 1000 vjet. Dhe tani është mirë të flemë. Po ti s'mundesh, unë e di. 40 arbërve në Spanjë së patë mbi qafuri. S'flen ata e s'fle princesha, pas dritaresh lut një emër. Si është bërë kjo jetë o birë, digje zemra për një zemër. Nga të gjitha mrekullit mbaj e mend, nuk gjende tjetër, nga që do njeri u njerin, zbëhet bota kurre vjetër. E po mirë, letja ipim kalit të baladës prap, që nga piluri në Spanjë mund të bëjmë me një hap. Në ditën e 9, një nga një në 6, mbi kërcun e zi, një sëpat u zhvesh. Mbreti qesh në buz, turma u avit.
Djeli për mbi mal kokën po dremit. Lidhur me zingjir, të 40 si yje ecin drejt or drejt, si drerët në pyje. Në kullë lart ajo, buzët i bën qak, dhe shikon si djeli fshihet pak e pak. O djel i Spanjës, lajthitu një grim, të faljetën time shpëto një betim. Të kisha një heshtë të fuqi përndije, mi mal të gozdoja, kosa, ti të vije. Po përtej në fush, vetëm erë e bosh. Mbreti i bën shenjë gjelatit për posh, dhe sëpata ngrijet, gjbën sëpat kështu, një kokë ka që bukur si diel mbi kërcu, ty të theftë të qeliku, bëftë të krak në erë, prishet a i trim prili në pranverë, prishet a i ëngjël si birë përëndije, kjo krye vepër me dritë arbërie. Dieli një qarek, e kotë të shpresosh, rezet dhe me gisht mund t'i numërosh. Ku e kini? Ku? Mbreti me sy pyet, u la për një grua, fjala e dhën, u tret të dy gjinjë që djegin çdo burë, femra është betej që nuk fitohet kur. Nise, thot me zë, dhe sëpata niset, bije, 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 vdekja që gremiset, koka mbi kërcu zë puziqesh. Djalli ka hyrë, çfarë i thot në vesh? Jo, mbret, në vesh ca patkojnë kam unë, si një këngë gjëmojnë në sitet në furtunë. Prej e kokën time, s'ke kohë për të dytën. Pa mbaruar fjallën, mure të tronditën. Pa gjëmojnë një botë si kur qaqjeli si për mbi mal me një reze, djeli. Si kur mbiu nga dheu në nteh të sëpatës, si një vetëtim u fut pres e shpatës. Nga kali ka zbritur, veta i, në këmbë. Reze fundit vdes, me shpirtin ndërdhëmbë. Dhe më pas, si që plasin fuqit e barotit, ashtu plasi kali, te këmbë të zotit. Dhe kanë rën borit, dhe është bërë qudia, thonë që nga vera u skuq mbretëria, janë skuqur lumejnët, kuajt me gjithë frerë, thonë u de dhe hëna, dhe hyet kanë vjellë, sepse në agim nisej për himar Kostandin Shqiptari me 40 Shqiptar, unisën dhe eci, udhës janë dhe sot, ndryshe një balad zdo jeton të dot. Mase, 1000 vjet, sështë rrugë e gjatë, dhe tani dhe të flemë, që të zbardhë kjo natë. Son dhe fli, se mbase prapë, do të regojmë dikur një tjetër. Shqipëria me legenda është plot, si pusi vjetër. Si baladat arborore s'ka në botë prej bukuris, çmendën Gëtën dhe Bajronin, perandor të poezis. Në ato birë kjo gjuhë nuk u tret në përpushtime. Një balade s'ke që bën, as me tope bombardime, s'ke që bën as me avion, me TV, internet dhe të digjen bibliotekat. Ato zjari nuk i djek. Ato janë me mira kopje në përfshatra, gjyshër, gjyshe, incizuar në guva, hone, zgavra lisash, plot me myshje. 20 vjet më vonë dhe ti, kopjen tënde do shumosh, me fëmijit një për mbesa në për Spanjë do fluturosh. Unë do t'jem andej, zdo mënd, me një kryq të zite e koka. Do jem bërë balad nga mali, dhe do mbi si barë në toka. Ku i diet, në njëherë do t'vi që t'u shikoj, herë si hënë në dritare, herë si shi në gjam do shkoj. Mund t'jo vi si zjarro gjaku, që këndon e brambullin. Gjerat herë, se e he gjaku, do jem bër pak Kostandin.